Vizitorët janë kryesisht kosovarët, si bashkadetarë që janë shumë të interesuar për trashëgimin kulturore shqiptare. Janë të huajt, zakonisht të huajt, janë shumë të interesuar për aspektet të trashëgimisë kulturore dhe arkeologjisë dhe për periudhën komuniste. Këto dy periudha historike me një kapërcim galopant nga mesjetën e Lën Bosh, kërkojnë më tepër arkeologjinë dhe periudhën komuniste për ta parë se si për të njohur si jetonin ilirët dhe si jetonin shqiptarët gjatë periudhës aty regjimi.